Abdul Bunjaku, Plagët e Vjetra. Baba, kush është? Po thot se është i biri një shokut tënd. I biri një shokut tim? Po, i cilit shok? Nuk e tregoj emrin, por tha se është i biri një shokut tënd të luftës. Shokut tim të luftës? Po. Në dhomën tjetër. Që erdhe. I biri një shoku tim të luftës. A thua i cilit? Mirdita. Mirë se erdhe. Mirë se ju zeta. Si jeni? Paj, si plaku më. Jo, po mbahani shumë mirë. Paj, si plesht. Ja, bash mirë, po dukeni, bash mirë. di. E kam unë një mik të cilit kur i thonë kështu, kur i thonë se nuk është plakur dhe se po mbahet mirë, ai përgjigjet. Pse a nuk po të ngihet zemra me kaqa? Kur dhoni, jeni për kafe? Jo, faleminderit shumë. Mere, kur e pi unë? Më fali, unë kështu erdha pa u lajmëruar fare. Nuk ka gale, mos u ngushto. Edhe ashtu jam i ngjeshëm. Por... Të thash, mos u ngushto. Rri si në shtëpinë tënde. Jo, nuk më njihni dhe as me mend nuk mund ta merrni. Pse erdha? E së pari të pim kafen e pastaj bisedojmë gjërë gjatë. Na pensionistët jemi pak të mërzitshëm. Nuk dim të flasim shkurt. Dhe kur e marim fjallin. Po, duhanin si duket nuk e përdor? Jo, faleminderit. Shumë mirë. Vërtet nuk të njohë, për këte nuk ka as kush faj pos qirepit tim. Qirepit? Po, pos pleqërisime. Babaj po do thot arterioskleroza. Po, pleqërisime. Pleqëria ime. Sa shok kam pasur, e qëfar shokëse. Tash i takoj në rrugë dhe duhet mendoj gjatë deri sa t'ja qiloj se si e kanë emrin. Një dit erdi në zyrë një shok, e një shamir, por emrin asë se si t'ja qiloj. Bisedoj me te, por emri asesit të më kujtohet. Filloj kjo pun të më rritej dhe disi masin të frymen. As biseden si bised nuk mund të bëj. Kur, po në atë ko, erdhe në zyrë edhe Nazmiu. U përshnet me arshokun ton, por asaj nuk e përmendi emnin. E dje se aji adin emnin, por që nuk e ka zakon të thret njerëzit me emrë. E mora një letër dhe shkrova. Ja gjata Nazmiut, duke i thënë, a është kjo adresa e mikut që duhet të lajmërohëm? Ai, pasi lexoj letrën, vazhdoj. Ani Behlul, po, e si të ven punët e i? E qka i shkrova ti Nazmiut, baba? I shkrova, si e ka emrin kjo shoku, se plasa? Masi ja tha emrin e ti, unë t'jam batha.
Hani si e Behlul, si e 100 herë ma shumë e thira në emër. Po harrojmë edhe ne si jemi më të rinjë, jo më. Po. Por pleqëria sjell edhe haresën që nuk durohet. Që kur nuk do të mund t'ja qilloj se i kujt je. Më ka thënë se baban time keni pasur shok. Shok të luftës. Të luftës? Moti, sa ko. Po, i kujt jeti? I biri i Sefer Ragipit. I kujt? I Sefer Ragipit. Se keni qenë bashk. Po, bashk në ato ditë të vështira. Ditë sprovimesh. Po, ashtu. Po ti, kush do të kishte thënë se ti e i biri Seferit? Sa vjetë. Mi tanë dhe atë të shokve tanë atregojnë se sa të vjetër jemi. Po, nënën e ke gjallë? Po. Si është ajo? Mirë. Nuk është plakur shumë, jo. Jetë shkret, jalane. Sa buk kam gran nga duart e gjyshe dhe në nësate. Që, e që mos të turpra, nuk gjej pa kohë të vizitoj. Gjyshe të vdishheret, asa i plasi zemra nga hidrimi. Ashtu thonë. E ti që nke bërë burë. Një martuar dhe kam një djalë. Me jetë qoftë. Po me punë? Je në punë? Po, jam juristë në ndërmarje. Ende jetoni në shpinë e vjetër në periferi? Po. E sa që diqme janë shtëpit. Kush e di kush e ka ndërtuar atë shtëpi? Emri i është haruar. E tash, sa njerës, brez pas brezi. Duhet të jetë shtëpi e vjetër, apo jo? E, shumë. Shtëpit e vjetëra e kanë ngrohtësinë që u mungon këtyre kutive tona. Jemi mbydhur në këto dhe humbem edhe shumë gjëra njerëzore. Po, besa. Dhe? Shka? Erda të më tregoni diqka. Të më tregoni si vë diqka baba im. Shka të duhet? Duhet ati. Sepse nuk di gjë për vdekjen e babait. Kam lindur 7 ditë pas vdekjes së babait. Emrin e tij e mbaj. Ashtu, ha? Po, gjyshja ime ndjes past, pas ka dashur që unë t'ja përtri emrin e tij. Kur u linda ajo, më kishte thënë, lindi prapi i mbir dhe kishte kërkuar të më dhënë emrin e babait. Po mirë? Nuk është mirë. Pse? Sepse jam përpjekur të kuptoj diçka për vdekjen e babajtin. Asgjë. Askush nuk don të flas. Dhe? Dua ta di si vdiq babai im. Pas ka të shumë vjetësh. Po. Moti filloj të më brej kje punë. Ja di varin, por nuk e di si vdiq. Kam përshtypjen se diçka fshihet prej meje. Më duket se njerëzit din diçka, e unë nuk di asgjë. Po kjo ndodhi, kur ndodhi. Ishte si shna ishte dhe tash njerëzit kanë punë të tjera. Ishte luft. Po dhe mu për këtë duhet të di si vdiq baba im. Ata që vdiqen në luft, ose vdiqen për të sotmen, ose për atë që shkoi. Nuk është të thënë. Po, ose... Ditë të vështira, vërtit të vështira. E, shi për këtë arsye, pëse ishte luft, dhe në luft nuk vdiset për asgjë. E dim se shumë njerës vdiqen dhan jetën të bindur për ditët që do të vinë. Por, po ashtu e dim se vdiqen edhe si njerës që
Nuk donin të vinë këto ditë. Dua ta di e cilit grupi përkiste babain. Shpyti po më bën. Duhet ju pesë këto. Më falni, kam të gjuar se ju keni qenë shoki babai tim dhe si shoki ti, do mos duhet ta dini si vdi që ai. Por pas atë shumë vjetësh, pse tash t'i shprushim plagët e vjetra? Plagët e vjetra, thoni? Po. Ashtu është. Plagë të vjetra. Unë nga të plagë, më besoni që nga dita kur e mora verë se babai më vdis në luft, si jam i qetë. Plagë të vjetra. Plagë që dita ditës më bëhen më të mdha. Pse? A mos të ka thënë kur gjë? Jo, mu për arsye se askush nuk më ka thënë gjë. Po ti e i ri, në të vërtet, nuk i aq i ri sa të mos t'i kuptosh disa gjëra. Pse tash? Pse pas atë shumë vjetësh të merresh me këtë punë? Edhe baba ju dy vdis si shumë të tjerë. Mirë po. Edhe njëherë po të them. Kaluan shumë vjetë. Atë shumë sa të interesosh sot për atë që ndodhen atëherë. Është krejtë pa nevojshme. Djalo, djalo. Kretë kohë të tjera ishin ato, kretë kohë të tjera janë sot këto. Kohë të vështira, kohë sprovimesh, e mundimesh. Po, po, prandaj, duhet a di në cilën anë ishte baba im. Baban tënde kam pasur shok të ngusht, bashkë jemi rritur, në shkollë bashkë, në organizatë bashkë, unë kam pranuar. E, baba jytë, kohë të vështira. E di, por mua më intereson vetëm një gjë. Djalo. Se me pyet mua për këte? Të ke fundit, pas atë shumë vjetësh, sot, pas atë shumë vjetësh, me duke se kjo tash nuk ka rëndësi. Ndodhi që ka ndodhi e tash, pse të shprushim në për ato të shkuara, të haruara? Por unë duhet a di si vdiq, babaj. Nuk po kuptoj, vërtet nuk të kuptoj pse të duhet. Më falni, por e një ju në pozitën timi. Dhe përpiqoni të merrni në mend se juve ju vdiq babai në luftë. Të gjithë e dini, ju nuk e dini. Tek i fundit unë ju thash. Dua ta di a ka qenë për këtë apo atë kohë. Se fundi dua ta di edhe fajtori nëse ekziston. Fajtori? Po. Pse të mos e gjej nëse ekziston? Çfarë fajtori? Fajtori ishte lufta. Lufta? Po njerëzit e bën luftën. Cili kush është? Edhe këtë nuk e kuptoj. Do pas atë shumë vjetësh fajtorin. Do të njohish fajtorin për vdekjen e babait tënd. Pse? Pse? Sepse kjo është pjesë e jetës ime. Është ajo pjesë që mban dhe më prish jetën njëkohësisht. Falni, ju keni jetuar në qytet dhe ndoshta keni harruar se sa e vështirë është fshehtësia për të cilën flasin të gjithë. Edhe fshehtësia sa i përket vdekjes së babait tim. Në fillim nuk mendoja shumë e vetë vdiqet në luftë, edhe babai im ndërta, mirë po, sa rritësha që shumë më shtohi kureshtja. Një ditë e parë se duhet të di, pa tjetër duhet të di. Jo vetëm se në qytetin tonë shumë njerëz e dinë dhe nuk duan të flasin për vdekjen e babai tim, por për arsye se duhet të di unë djali ti, që ulin 7 ditë pas vdekjes e ti dhe që mban emrin e ti. Shumë herë më ka shkuar mendja të largohen prej qytese. Mendoja se duke u larguar prej asaj shtëpie të vjetër, nga i mjedis, nga jo qarshi e pluhrosur, nga ta njerëz kurështar që duan të adin çdo intimitet të së cilit njëri që kalon e për rrugët e ngushtët e qytesës, do të shlirohen dhe edhe nga kjo barë rëndë. Mirë, po nana ime... Po mirë,
ke biseduar me nënën për këtë që po bisedon me mua sot. Po. Dhe? Më falni që po përzijim në këtë bisedë sa interesante, aq edhe të pakuptueshme për mua. Thatë se keni biseduar me nënën. Ajo gjithsesi duhet të di diçka. Nuk di shumë. Ndoshta fshej. Ndoshta, por nuk e besoj. Përndryshe, kam biseduar vetëm një herë me të. Fol, Bir. Ndesha të të pyes diçka. Po pse kështu, o Biri nënës? Pyet, por jo kështu, mos me kaq seriozitet. Megjithatë, nën, dua të të pyes diçka. Besoj se kjo pyetje nuk është aq e vështirë sa të mos ditë përgjigjem, ha? Nën. Fol, mor Bir, fol. Dua ta di, nën. E çka djali nënës? Si vdiq babai im? Si vdiq baba jyt? Pa i, si shumë tjerë djali nënës? Si. Si shumë tjerë edhe baba jyt? Nënë dua ta di, si vdiq baba jim. Asë ko djali im, nuk duhi shumë për të vdekur. Të mërë të natha e nuk di a përresësh fergun e sabajt. Të razire ma dhe birë. Plot njerës, e më shumë jo njerës. Jo njerës që e vrisnin njeri unë me më pak përtese sa ta shkelnin një mis. A që bënd të atyre jeta një njeriu. Po mirë nanë, me që tha të dihet si vdeqe që është vdeq kush. E, djali nënës, na të pështilim. Mos në raftarojmë. Nuk di e kush qka është. Njeri u dilë të shëndoshe mirë për shtëpis, e këthej e thua i vdekur. Trazir, pështjelim, birë se njëhtë e qenit zonë. Në gjitha të nënë duhet të dihet, si vdish baba im? Unë duhet të di. Të dish? E lumë nëna. Pse mos të di si vdish baba im? Kush po thot se nuk duhet të dish? Vetëm... Mas ka që vjetësh duhet të di. Duhet të di, do mos do. Ata që ishin të luftës, babaj e shokët e ti, kur u binin e gjurmë, ose kur i menin e dorë gjandarët, nuk ishin më asë për këte, asë për atë jetë. Mendoj se këtë shumë kush e di e unë jo. Pse? E patën rahur këtë kojshin tanë, këtë dragon e Milanit, gjarkot e di. Prej asaj dit i shkreti nuk pat dit hajrit. Unë vetëm duat ati i... Doktorëm, doktor, spitalëm, spital. Ja, edhe sot e kësaj dite, ndoshta e ke parë si të rriqet me gjysë më shpirti. Jeti, thonë asaj. Unë kam të drejtë të di si vdish baba im. Po ja shqyrë fëmijët ju rritën, besa dhe fëmijët mirë. A i lubaj ti, kur nuk kalon pranë me e pamë përshëndetur. Janë shumë të sjellshë. Në. Falë, birë, falë. Tregëm. Çka? Si vdiq. Si vdiq baba im. Pse mor Bir? Çta duhet pas kaq vjetësh? Pse? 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 A pak hoqë. Sot kur u reatuam, kur jetoj mirë, kur kemi të gjithat mirat, kur u rrite, u martove, ti shpërush këto qëra. Pse, Bir? Pse mi kujton ato ditë vështira?
kafshin gjafin e mos u këthefshin me më. Pse djali nënës? Pse? I që asaj pune? A e di se sa me gazep të rita, sa hoqa, nuk heqa s'gjarë prinë në gurë. Po mirë, nën, mirë. Ka të duhet tash që në gjau atëherë. Pse do të afusësh therë në këmë të shëndosh, ha? Pse? Qëka të kam bërë? A nuk je i knaqur? Ka fshatën e gojë se kam darë për ty. Vetëm ti të mjetosh mirë. Të jesh i lumtur. Të kesh qëka të hash dhe të veshësh. Të mos dalloshën nga të tjerët. Mos thon njerëzit që e jetimi. Djali nënës, unë jetime jam rritur. Me zemër e pa zemër rritët jetimi birë. Me feminije pa të, me gzime pa to. E di nëna jote, e di. Edhe sot në shpirtën je jetën e rëndë jetimit. Sa kam rritur, jam përpjekur, o djali nënës, që ti të mos ndihsh, të jetosh dhe të rritesh si gjithë fëmijët e tjerë. Gjithë natën e kaloja këtu, ja këtu, duke arnuar rrobat, duke i larë, vetëm që ti. Mirë, mirë, moj nënë, mirë, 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 nuk po thëm pikur zhë. Nënë si ty nuk ka s'kush. Kam qenë më i veshuri, më i pastri të shok. I di, i di të gjitha i di, por nuk po kuptoj një që. Një që tjetër po më abit. Qka më rëpir? Pse po mi thua tash këto? Ha? Pse? Kështë me thëmë kjo? Vetëm se të pyta si vdiz babaj? Nuk duhet të shpërushësh plag të vjetra. Nuk ke nevoj. Nuk është kjo ndonjë plagë, kush e di çfarë, dua vetëm ta di si vdiq baba im. Kjo nuk është punë e madhe, nën. Nuk të duhet ty kjo punë. Nuk të duhet, birim. Jemi dhe po jetojmë mirë. Nuk të duhet. Nën, të lutem. Nuk mund. Nën, të lutem, mos çaj. Nuk duhet të shoh lotët. Nuk e di as. Pse qanë? Pse? Hë? Po frigon, birë. Po nën mos u friko. Nuk je pse të frikohesh. E di unë. E di. Ty e di kush të ka shtirë. Di kush që nuk na do të miren. Di kush që do t'ja shkretoj jetën një nën. Nën, të lutem. E di unë. Zemërziu. Unë vetëm ty të kam, vetëm ty. Qka kam tjetër unë këtë jetë, vetëm ty. Baba ju i të shkoj, e unë mbeta vetëm e ty. Mirë, nënë, nënë, të lutem nënë, mos qaj nënë. Nuk mundën, këtu e kam plot. Të gjithat zezat e kësaj botëm janë grumbullua këtu. Në vendujt kam pirë helmi në kësaj bote, fjallët e zemërzive, po përpichin të manzin jetën birë. Fështirë është o t'jalim të rritësh jetim, por edhe më fështirë është të mbesësh e vej, korba zezësht të gruja vej. E unë për hatër tëndi kam bilur sytë që të mos shohë, i kam bilur vesh që të mos dëgjoj, vetëm e vetëm që të kisha ty. Edhe tash të kam djalim. Nuk më duhet asgjë tjetër. Të kam ty, vetëm ty. Nën, të lutem. Të lutem, nën. Nuk po mundem, birë. Plot helm zemrën e kam. Nuk po mundem. Djalim, të lutem. Po të lutem shumë. Mos ma vraj zemrën. Po të lutem, birim, po të lutem. Çka? Ty
Hajde. Tragoci ovo bërë. Pse kështu? Nuk mundem. Po të lutem mos. Çka? Mos i shpërush plak të vjetër. Po mirë, nante, mirë, mirë. Mos, djali, mos. Mos i shpërush plak të vjetër. Të vdekurit me të vdekur. E të gjallët me të gjallë. Nanë, të lutem. Më thuaj, djali. Më thuaj se nuk do t'i shpërushesh me këto punë. Më thuaj, të lutem, më thuaj. Mirë, nanë, po të themë. Të premtoj se nuk do të pyesë më kur për këtë punë. Vetëm më sqaj. Mos. Nuk kepse. Gjatë më. Asnjë herë më. Ani? Ani, sa kalonin ditët, kjo punë më rritej, më bëhej bjeshkë madhe që donte të më zë përfundi. Më bëhej obsesion. Dhe nuk kishe zemër të bisedosh më me nënën. Ja, shqetësimi i saj ishte shumë më i madh se kurreshtja ime. Kaluan edhe shumë vjet, edhe një herë pas martesës, në bisedë sipër tek rrinim një ditë në hijen e manit që kemi në borë. Unë si pahirje përmenda vdekjen e babait. Nëna më shikoi si asnjëherë më parë. Më shikoi si njeriu që theu fjalën e dhënë. Unë ndihet e ndrova bisedën e parë se frika e saj mos unë po pjesë prapë për vdekjen e babait ishte shumë e madhe. Mirë, pa ke bërë. Shqetësimet e tilla nuk janë të mira për shëndet. Edhe ashtu është e smur nga zemra dhe tash nuk mund ta bëj një marrëzi të tillë sa të bisedoj me të për këtë punë. Është ka djali me nësidhe dhe nga një kafe. Mirë, baba. Letë në qëtësoj pak. Më falë, për mua pashe qërë. Fare? Po. Po ti e rritë pish kafe, fare pashe qërë. Nuk e di, ashtu më mbeti. Nana nuk guxon të pi kafe me shumë sheqere, unë duke pirë me të, unë sova të pi pashe qërë fare. Desha të pyrë diqka? Vetëm urdhërani. Kusht e foli për mua? Qka? Kusht të tha se unë mund të di si vdiq baba jëtë? Askush. Si? Uj, askush. Si? Po ashtu, në mënyrë të drejt për drejt, askush. Si pra? Jeton të në lagjen ton, draga i Milanit, të Zharkut, sigurisht e keni njohur ju. Po si, e kam njohur edhe mirë, bile. A ti baba jëtë ja shpetoj jetën. Baba i? Po. Ja paska shpëtuar jetën. Po, aso kohë, një gjandar. E kishën zën dragu në rrugë dhe... Dhe? Pas kanë thënë se nuk e ka përshëndetur. Përshëndetur? Po. Mirë po, kanë dyshuar pak se i takon të grupit e komunistëve të rinjë. Me njerë pushkatin. Qysh ashtu? Pushkatin? Ashtu ishte koha... Por nejse, pra gruje ti Ruzha, me duket kështu quheja, po jo. Vrap e te baba jytë, a i vrap e te gjandarët. U thot se i ka kydo e sapët e paqiruara me dragon dhe u lutet që i t'alshojnë e dorë. Ata për qudi, bëjnë ashtu dhe baba jytë e që dragon matan lumit. Pas disa shelgjeve, shtin njëherë në ajrë dhe i thot dragos. I ka të mundësh, besa drago shpetoj, vuajti shumë dhe jetoj edhe shumë. Kështu, a? Po, kështu pat në gjarë. Po më interesant tash një gjë tjetër. Urdhra.
Pse gruaja e Dragos, Ruža, kërkoj ndihmë prej babaj time, jo prej dikuj tjetër? Po, a ju sigurisht do të ketë ditur se baba jyti takon te grupit të rinisë komuniste, grupit të skojistve? Dhe baba i miri, komunist. Po, ka ndihmuar. Urdhëroni kafet. O, shumë mirë, më është tharë fyti. Besa dhe mua. Njerëzit e pinë kafen kur jam të lodhur, e unë kur jam i shqetësuar. Sa herë shqetësohen, ndjej nevojë të madhe për kafe. Cila është pashë qerfare? Që kjo, baba? Kjo është kafja jote? Ti me në njo. Kjo është filxhani jim. Më i moqëm se unë. Nuk është e mundur. Me këtë filxhan ka pirë kafe dhe baba jim. Dhe poruani? Që nga jo dasmë. Hajrë, qëfar dasmë. Po, ka qenë dhe ndoshta është ende sot zakon që kur vinë miqë të marë nusën, në njëri prej kruqve me një filxhan dhe e thenë. E dham një vajzë tonën për do miqë të largët, e njëri prej tyre deshtë a thenë të mukë të filxhan. Nuk i shkrepi pushka dhe shpetoj filxhani, që pre atëherë e ruaj. Vetëm unë pi kafe. E kam kujtim nga babaj. Ju eruani filxhanin e babait dhe habiteni pse unë po interesohem si vdiq babaim. Po nuk di... Duhet atini. Keni qenë shok. Nuk e di sa keni qenë shok, por e di se keni qenë bashk në organizat, a thatë. Mirë, kemi qenë bashk. Unë e kam njohur më mirë se ai mua. Se fundit, ai me urejti. Pse? Për shkak të punës që kryej atëherë. Megjithatë ju si njëri që në atë kohë jetonit në qytet, apo në qytetin ton, duhet ta dini si dhe pse vdiq babai. Ashtu baba. Në një vend të vogël nuk ka gjë që nuk mirret vesh. Sot po kohë tjera ishin ato. Por baba, ti padyshim e di. Më thuaj. Pse? Unë besoj se ti nuk shqetësohesh si nëna e ti. Jo. Nëna e ti është kreta, është friksuar, mos po hakmerret. Hakmerret? Si po. Duket. Po, si i biri po kërkon vrasin e babai. E unë besoj... Qka? Se kjo nuk ka lidhje. Ta mampuna. Unë dhe hakmarja. Po unë ju tregova, unë jam jurist. Vetë kam punë me ata që vazhdojnë këtë traditë mrapsht. I qësaj pune. E pse pra? Pse pas ka shumë vjetësh kërkon ta marrësh vesh një gjë që është dashur ta mbuloj moti pluhri? Nuk është ashtu. Pse? Sepse nuk harrohet vdekja babait. Babain tim nuk e kam njohur, por fytyrën e tij e kam gjithmonë përpara. Mirë të ka thënë nëna jote. Plagje vjetër është kjo. Çka? Pak më parë të pyta diçka. Çka? Pak më parë, kur biseduam për Dragon. Po, një ditë kanë kaluar bajagi shumë vjetë, në komunën tonë bëhen një tubim solen. Do të ketë qenë do një përvjetor. Kishin qenë edhe shokët e televizionit. Po, kam qenë edhe unë. Dhe, në mbrëmje, ishin duke shikuar detarin, nënat të njohtin televizor. Një vashqetësimi pashë në sytë e saj. E pyeta vetëm për emrin tëndë. Nuk e qova më larkë sepse droja mas po shqetësohet. Dhe? Dhe asgjë tjetër. Aq. Dhe prej asaj kohe ti paske dashur të shihesh me mua. Po, kjo në të vërtetër është 1100 herë që kam ardhur me mend për të biseduar me ju. Çka kemi të bisedojmë? Mirë të ka thënë nëna jote, e shkuar, e haruar. Ja, sot dua të kuptoj diçka. Sot? Po. Dëshoj të flasë për këtë gjë. Për shkak se me duke se tash, pas kaqë shumë vjetësh nuk kanë kur farënsie. Për mua, kanë rënsi të madhe, Bili. Po mirë, ti pa dyshim ke biseduar edhe me diken tjetër, dhe di do mos diçka. E di se baba im kanë ndihmuar lëvizjen.
E di se kanë mbytur në stacionin e gjandarmerisë. E di se sot askush nuk e përmend as si luftar e as si traftar. Kjo nuk ka të bëj. Ka si nuk ka. Mosh pa lidhje dhe ka lidhje. Janë disa gjëra që janë. Asu nuk mund të rjedh. Ashtu është. Çka ashtu? Vërtet, baba, janë disa gjëra që nuk janë të kapshme. Si bën? Bën, djali im, si s'bën. Ndodhi që ka ndodhi. Të rinë dhe s'mendojshim shumë. Duhej. Vështirë, shumë vështirë. Ishin kohë të vështira. E pësonin njerëzit e pavajshëm. Dikush na zbuloj. Mos baba him? Jo, baba jut ka qeni mirë. Dikush tjetër. E thonë se baba jut u paracit vetë për ta kryera të dëtyrë. Vetë? Po, mbahim ledhja të rive që ndihmonin levizjen. Duhej një material të qojnë nga një vend në tjetrin. Unë nuk kam qenë lidhur me ta. Unë nuk kam qenë asë në mledhje. Më vonë, me kanë treguar se kanë gjarë kështu. Në mledhje kanë caktu një njëri tjetër që do të qëntëm atë material. Ai, baba jytë, është paracitur vetë që ta kryej këtë detyrë. Se pas ka njohur më mirë terenin. E pastaj duhet të ketë ndodhur diçka, që edhe sot e kësaj dite unë nuk e di. A çka? Diçka. Vërtet, baba, çka pas ka ndodhur ashtu? Po, dikush. Kush? Nuk dihet, ndoshta edhe rastisht. Çka? Po, rastisht, babajnë tënë e zunë gjandarët. E zun? Po, ja gjetën edhe materialin. Dhe? Dihet, filluan torturat. Gjese dëshën të avarin e derë të hyrjes në bishë shkallë në shtëpin tuaj. Qka do më thonë kjo gjëja, baba? Po, ata nuk e kanë pasur asë ndërmend të avarin, vetëm për të friksuar, të nxjerrin fjalë prej ti. Fjalë? Po, kështë qëndruar. Por nuk mund të meni me mend të merin e nënës e ti, kur parasyve ja mundojnë të birin, se e kishin pasrahur, e kishin munduar shumë aty në midis të oborit. Ne mandej? I duroj të gjitha. Nuk kishte folur as një fjalë. Kishtë dhenë gje se atë material, ja kishtë dhenë një njeri i panjohur, i cili kishtë lutur të mbaj vetëm një kohë dhe se do të vi të marë. Dihet, gjandaret nuk i besuan. E mandej? Gjyshes i kish ranë të fikë. Baba, qka u bë pastaj? Nuk di, lumë baba, nuk di, shumë gjëra nuk dihen. Dihet se e kishin munduar shumë dhe në fund kishin shkuar dhe i kishin thënë që të nesër në të lajmërohet e shoqja në stacionin e gjandarmerisë. E shoqja, nëna jine, po? Po. E pse? Sepse e panë se nuk e kanë le për ta thyer. Ani? Po pse gruan i aftuan në stacionin e gjandarmerisë? Kjo ishte taktika e tyre. Taktika? Po. Donin të gjenin diçka që do ta detyroj të flas atë që përpiqet të mos flas. Dhe ata ndeshten për këtë ta përdorin nënën time. Po. Dhe? Shumë gjëra ngatrohen këtu. Nëna jote ishte shtatzane me ty në bark, e re dhe e pa përvojë. Në gjendje të tillë, as ajo vetë nuk do të mund t'i përballon të mundimet. Në anën tjetër, baba jyt, vështirë kishte të lejonte që gruaja e ti të jetë në atë gjendje në stacionin e gjandarmerisë. Të gjitha këto ata i kishin parasysh të paftyrët. Babai, bashkë me nënën time, kanë shkuar në gjandarmeri dhe kanë folur. Jo. Po. Dhe? Dhe nuk dihet më se çka u bë. Në të vërtet dihet se ai po atë natë
ranga kati i tretë dhe vdish në vend. Kështu thonë. Pas ka rënë prej kati të tretë. Dikush thotë se është hedhur, të tjere thonë se e kanë shtyrë. Do më thonë, dikush thotë se ai për të shkurtuar mundimet, edhe pse i ka ditur se nuk dhe të shpetoj, ka kërcyer nga dritare e katit të tretë të stacionit të gjendarmerisë. E, kush i di këto punë? Kush i di këto punë? Vërtet, kush i di? Po mirë, baba, qka u bëmë më vonë? Ti duhet të dish a kish folur, apo nuk kish folur. Pse? Sepse nëse ka folur, atëherë do të kishin burgosur edhe njerëz të tjerë. Do t'i burgosin të gjithë ata që janë përmendur si pjesëtar të grupit. Jo, nuk u burgos as kush. Dhe më thonë, nuk ishte folur. Dhe më thonë, gjandarët e pas kanë mbytur pse nuk pas ka folur, nuk pas ka treguar. Ashtu është? Druaj se nuk është ashtu. Po të ishte ashtu, sot emri babaj tim do të përmendej. Si do të përmendej? Po, do të përmendej si luftar. Dhe më thonë, ai nuk përmendet fare. Shumë vetë nuk përmendin. Lufta është e tillë. Nuk dihet as mirë se kush për shka luftoi. Përmendën vetëm disa, vetëm ata që u dalluan më shumë. E mbesin të papërmendun edhe shumë, me shumë të tjerë, të cilët kanë ndihmuar luftën, kanë luftuar. Mirë po përmendën edhe disa të tjerë, të cilët si thuhet kanë qenë anën tjetër. Deri dje kanë qenë ata anë, pastaj janë kthyer në anën tonë dhe sot përmendën. Ka raste të tilla, ka. Ka raste kur dikush ka qenë në atë anë, për shkak se ja kishin caktuar për detyrë të jetë në atë anë. Pse? Sepse koha kërkon të një punë të tilë. Duhe kuptuar disa fshefci që ishin të nevojshme. Aha, e baba im... Qka baba jytë? Në cilën anë ishte? Në anën atyre që flijuan jetën për liri. Ja. Pse? Sepse emri ti nuk është në listën atyre që dhanë jetën për liri. Por nuk është as në anën atyre që luftuan kundër luftëtarve të lirisë. Prap shumë gjërat e pakuptueshme këtu. Po ta them mendimin për këtë punë. Dhe me digjo mirë, mos pyt më për këtë punë. As mua, as nënën tënde, as kërkën tjetër. Sepse as kush nuk i di të gjitha. Ndodhi çka ndodhi dhe tash pas ka shumë vjetësh nuk ke nevojë të shprushish plagët e vjetra siç pas ka thënë nëna jote. Po të them tash e mund të them edhe 1000 herë të tjera. Baba yt ka qenë njeri i mirë, ka qenë trim dhe unë besoj se ai nuk ka traktuar. Ju falenderit për këto fjalë. Këto më ndihmojnë shumë. A dini, puna ashtu është. Falni. Edhe ju mundova. E di se me dëshirë nuk flesni për gjërat të tila, por që... Më vjen kaj sinqerisht që jam asë kur është darë dhe pyetë shumë. Sinqerisht. Edhe diçka. Kur thoni? Ju që jeni lindur pas luftës, ju që nuk patet fatin e kesh të ndjeni erën e barotit, sa do që keni dëgjuar, sa do që të keni lexuar për luftën, prap se prap disa gjëra nuk mund t'i dini kur. Pse? Sepse lufta nuk është përjetim që mund të përshkruhet. Lufta është si dhëmbja e dhëmbit. Mund të të tregoj dikush ty si dhëmbi, ty e merr me mend. Por kur nuk mund të ndjesh plotësisht atë dhëmbje pa të dhëmbur ty vetë dhëmbi. Edhe për luftën, mund të mësoni, por jo edhe ta kuptoni gjithë dhëmbjen, absurdin, dilemat, e vuajtjet që sjedh ajo. E, s'ka, të thonë se duhet të likvidohet filan fisteku. Pse, baba? Pse të likvidohet? Sepse nëse nuk likvidohet filan fisteku, armiku do të likvidoj shumë të tjerë. Më mirë një se ta zëm 10 apo edhe 100. Po mirë, baba. Jo, nuk është mirë. Pse? Sepse mund të ndodhë që atë filan fistekun t'i e ke mik, ose nuk është thënë t'a ke shok, por vetëm e njeh dhe ke një farë simpatie ndaj ti, ose nuk e njeh fare, por si ta vrasish njeriun që nuk e njeh fare. Po, baba,
interesi i përgjithshëm. Lufta për të mirën e përbashkët. Ky është parim të cilët duhet nënshtruar. Ashtu është, por bje fjala, ti si njeri, si individ, si pjestari ati grupi me ide të përbashkët, nuk je i bindur se ai që duhet të likvidohet është fajtor, se nuk mund të jetë fajtor për vdekje që do të pasojnë. E, ky është edhe të meri i luftës. Pse, baba, pse? Sepse ti e bën atë që të thonë të bësh e pas te i të zëmë, pas shumë vjetësh ti e kupton se ka qenë gabim. Se ai nuk ka qenë dhe nuk mund të jetë shkaktar për vrasjen e njerëzve të tjerë. A? E ti, edhe në ditët e lirisë, mbetesh i plagosur, bartë me vete plagën e luftës, plagën e të merit të saj. Dhe sot janë shumë të plagosur kësisoj. Në najote kur nuk do të shërohet, ajo e mban plagën dhe të merin e luftës. Baba, qëtëso, qëtëso, baba. Më falë një lutëm, nuk deshat, ju shqëtësoj kështu. E njëzit thonë, kaloj lufta. Lëri ato muhabete, jetojmë në liri. Mos në flisni për atë që në gjallë, po për atë që do të në gjallë. Baba, të lutëm qëtëso. E si ti lëm ne ato gjëra që ndodhen kur ato nuk në le ne, janë në ne. Si mund të harohet fytyra e Gjermanit flokuq, të cilit ja pret kokën me drapën kështu, fshk, ja ti qet aj trut në fush. Por baba, ba tërduhë jashtu, o aj, o unë, tjetër nuk ishte. E di që kam bërë mirë, por si të lirohëm nga ta sy, nga ju fytyr, nga i gjak që më përlaun e mua, si këte ma thuaj. Po, si të them... Nuk mundem, bedua lirin, i gëzohëm asaj, por nuk mund të haroj edhe atë që ndodhi. Nuk mund të haroj gjithat e të mërë që pash, fytyrën e Gjermanit që apreva kokën me drapër, të mërë. Lufta, e ti do t'a di si vdiq baba jyt. Mani, kete drejt, ty të mundon, po mua që ka me mundon, mua, si t'ja gjejun i lashin mundimeve që kam me vete. Më falni, jo. Mos kërko falje, trego ma brengën tënde që t'a haroj brengën time, jo. Nuk ti tregova këto për të zvogluar brengën të ndë. Fola për këto se me vlon këtu thellë në mua, si vulkan. Nuk është pendim, por urejtje ndaj luftës. Dhe në fani ju të rrit, që ju flasim shumë për luften. Kemi plagët e tona, plagët e vjetra, plagët që në kohën e rehatis nuk në lënë të jemi rehat. Më falni, unë do të shkoj. Mos kërko falje, se faljet nuk i duroj. Çdo kërkimi faljes me duke se me la borç. Baba, të lutëm, baba, qëtëso. Ta përcjellim më një safiri. Mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Baba, ta solla dhe një kafe. Mirë. U shqetësove tepër dhe pa nevojë. Ti nuk i kupton disa gjëra. Nuk e kuptoj. Ta zëm sepse... Pse e mbytën baba në këti njeriu? Dhe unë të tregova pra. Pse, baba, pse? Sepse thanë, dikush tha se ai do të flasë. Se ai nuk do të duroj t'ja mundoj gruan e ti shtatë zanë.
t'ja mundojnë gruan me fëmijën e bark, do të flasë, thanë, do t'i marrë në qafë të gjithë, një grup të madhë, thanë, më mirë një se një qindë. Dhe kur u gjenë në stacionin e gjandarmerisë, kur duaj të fliste, aty ish një njeri ynë që jam bydhë i gojë. Një njeri juaj në gjandarmeri? Po. Dhe ai jam bydhë i gojë? Po. Si? I tha, rri këtu afër dritares, e shty dhe e mbyti. Si bën ashtu, baba? Si bën ndryshe? Dhe? Dhe ai vdiq pa thën gjë, ndoshta pa thën edhe atë që nuk donte ta thoshte. Ku dihet kjo punë? Mirë po, baba, pse nuk ja tregove këto të birit? Çka ti thën? Po, se ai nuk ishte folur, nuk ishte treguar gjë. Se një gjandar që pas ka bashkëpunuar me levizin e mbyti, e shtiu nga dritarja, ende pa qelur gojën. Pse nuk ja tregove këto, baba? Nuk munda. Nuk pata zemër. Pse? Sepse unë jam ai që e shtyr. Unë. Dëgjuat radiodramën Plagët e Vjetra të Abdyl Bunjakut. Rolet interpretuan Ragip Logja, Dibran Tahiri, Safete Rogova dhe Bislim Muçaj. Incizoi Ukshin Grashtica. Asistente regjis Shefkie Bajrami. Regjisor Adhe Gashi.